Në misionin tonë në Summer Vibe sot, unë kam kënaqësi që pranë meje të kem edhe një ndër kolegët nga komuna Ulqinit, ajo është zotri Ismet Kallaba, njerit edhe kryetari i shoqatës Art Klubit, gjithashtu edhe ish profesori imi, kënaqësi të jemi sot së bashku në këtë emision. Faleminderit për ftesën dhe ju përgjigjesh për emisionin dhe. Faleminderit. Nëse do të filloni me aktivitetet të cilat Art Klubi zhvillon, ndoshta do ishte mirë që të fillonim nga pikërisht nga ajo e cila fillon edhe sonte, Kalimera Poetike. Çfarë mund të themi për cilin vit me radhë tashmë dhe çfarë do të kemi rastin që të ndjekim përgjatë këtyre tre netëve? Po, sonte fillon edicioni 27 i manifestimit Kalimera Poetike Pasuri Çapriçi. Kalimera Poetike është një manifestim letrar që mbahet që nga viti 1993 dhe mbahet rregullisht pra për çdo vit. Edhe tashmë është ndryruar në një manifestim tradicional ku kanë marrë pjesë shkrimtarët më të mirë shqiptar nga hapësira shqiptare, pra nga Shqipëria, nga Kosova, nga Maqedonia, nga Mali i Zi, por edhe nga shkrimtarët shqiptarë edhe nga diaspora, pra që veprojnë në diaspora. Këtë kuadër edhe si vjet do të jenë të ftuar të shkrimtarë të njohur, pra bëhet fjalë për akademikun Sabri Hamiti, i cili pra është edhe poet, po është edhe studius i letërsisë, dhe nga ana tjetër edhe për shkrimtarin e njohur shqiptar Visazhiti. Pra do të jenë dy mbrëmje autoriale, mbrëmja e parë që do t'i kushtohet shkrimtarit Sabri Hamiti dhe mbrëmja e dytë që do t'i kushtohet shkrimtarit Visazhiti. Për posë kësaj, në natën e tretë të edicionit të si vjeqën, do të hapet një ekspozit personale e piktorit Vendas, Bilal Nikezici, dhe po ashtu do të bëjmë edhe përurimin e antologjisë të cilën e kemi tituluar Nata Poetve, pra është antologji me krijimtarinë poetike të poetve pjesëmarrës të cilët kanë marrë pjesë ndër vite në Kalimerën Poetike. Çfarë ka mbajtur Kalimerën Poetike për gjatë gjithë këtyre viteve dhe që të vijë një edicion tjetër i radhës? Po, në fakt, ajo që duhet të theksoj dhe mendoj që është gjëja më e mirë ose gjëja pozitive, është që Kalimera Poetike nuk është shndruar në rutinë dhe i ka ikur rutinës. Ne e shikojmë, në fakt ne e shikojmë çdo edicion, e shikojmë sikur të jetë edicioni i parë, ose e shikojmë pra çdo edicion të ri, e shikojmë sikur të jetë fillimi. Ne kemi shumë aktivitete ose përfundimtari të tjera të cilat ndoshta kanë filluar me një entuziazëm të madh dhe pas disa vitesh ka rënë entuziazmi edhe pastaj janë shndruar në diçka rutinë, kurse mendoj që Kalimera Poetike gjatë viteve jo vetëm që e ka rritur vazhdimësinë, por mendoj që e ka rritur edhe cilësinë. Edhe mendoj që këtë mësmirje e dëshmojnë edhe emrat e pjesëmarrës të cilët kanë marrë pjesë në manifestimin Kalimera Poetike. Pa dashur që të përmend emra konkret, po gjithashtu duhet të theksoj që në Kalimerën Poetike kanë marrë pjesë shkrimtarët më të mirë shqiptar, disa prej cilëve tashmë janë të ndjerë dhe pra nuk jetojnë më, dhe ne kemi nderin që ata kanë qenë, si thosh, ata kanë qenë mysafir ose të ftuar të manifestimit Kalimera Poetike. Edhe antologjia e poezisë, pra Nata Poetëve, të cilën ne do ta përurojmë këtë vit, është në një farë mënyrë është edhe homazh për krijimtarinë letrare, krijimtarinë poetike të këtyre autorëve. Kalimera Poetike do të filloj sonte, në cilën orë, që të informojmë më saktësisht gjithë ata që na ndjekin? Ka disa vjet që Kalimera Poetike zhvillohet në kuadër të festivalit Skena Verore dhe fillon në orën 21 si zakonisht, pra fillon në orën 21 dhe mbahet në mjedisje të mosell në Kalane Ulqin. Nëse do të flisnim për aktivitetet e tjera me cilat merret edhe organizon Art Club, si do ta përmblidhnim këtë gjysëm viti deri tani? Si do të shpreheshim? Ishte një vit i suksesshëm sa i përket Art Clubit gjërë më tani? Po, ne jemi shoqata e cila zhvillon veprimtarinë e saj zhvillon gjatë gjithë vitit. Sigurisht nuk kemi mundësi çdo gjë që e planifikojmë sepse varet edhe nga mundësitë financiare, por mendoj që
pjesa më madhe atyre që kemi planifikuar edhe janë zhvilluar. Sa i përket një ndër veprimtarit kryesore është veprimtaria botuese. Ne kemi botuar, deri tani kemi botuar 3 libra, ndërkohë që i kemi edhe 4 librat e tjerë janë në proces të botimit, pra janë ose kanë shkuar në shtypshkojnë ose janë duke u bërë gati për të shkuar në shtypshkojnë. Pashtu, edhe kemi organizuar edhe përurime të librave, kemi organizuar edhe kemi marrë pjesë pasi që është duke u zhvilluar panajiri i librit në Ulqin edhe ne jemi pjesë marrës të rrekut të panajirit të Ulqinit në pra panajirit të librit në Ulqin, por edhe veprimtarit tjera të cilat ndoshta edhe zhvillohen, nuk janë të planifikuara, por që zhvillohen në varësi edhe të rrethana. Art klubi ka vite, si që tatë edhe ju që merret me edhe me aktivitetin e botimit atë që e keni edhe në fokus të kësaj. Ka botues të ri, vërehen prurje të reja, ka shkrimtar të ri nga komuna Ulqinit të cilët duan që edhe libra të tyre të botohen apo edhe të promovohen. Sa i përket shkrimtarëve të rinj, kjo e ri duhet kuptuar varet se si kuptohet i ri në mosh apo i ri. Ne kemi, duhet të them domethënë që ne kemi disa autor të ri, jo të ri në mosh, por kemi disa autor cilët e kanë bërë si thus provën e parë, kanë bërë përmes art klubit dhe në këtë kuptim do thoja pra që kemi disa autor të ri dhe kjo është diçka që kjo është diçka pozitive, do thot sepse pavarësisht moshës së tyre janë disa autorë të cilët janë duke bërë sprovën e tyre të parë, e kanë bërë tani do thot në një mosh, po them në një mosh të mesme apo disa tjerë edhe në një mosh si thush më të vonë. Nëse do të flisnim për gazetarinë, çfarë mund të themi? Një jetë me gazetarinë, jeni edhe profesor në Universitetin në Shkodër, Luiz Gurakuqi, është, le të themi, e vështirë të realizohet ky profesion në një qytet siç është Ulqini, në qenë se të dalim pak tek ai profesion juaj primar. Po jo vetëm, unë mendoj që jo vetëm gazetaria, por të gjitha profesionet e tjera, të gjitha degët e tjera, unë mendoj që në qoftë se dikush është i përkushtuar e ka pasion edhe në qoftë se dikush si thush është i mirë në atë profesionin vetë, unë mendoj që herat apo vona ai do të arrijë sukses. Sigurisht në një mjedis të vogël nuk është lehtë që të punosh, që të marrë gazetar, duke qenë që janë vështirësit, janë të natyrave të ndryshme, mundësit janë sigurisht më të vogla, megjithatë edhe përkundër kësaj unë mendoj që të gjithë ata që duan të punojnë edhe po sigurisht që duhet një punë e madhe, duhet një mundi madhe, sa i përket sa unë mendoj që do të arrinë të jenë të sukseshëm. Sa i përket motivit, sa i përket asaj në qënë se kjo profesion është i paguar, unë mendoj që është një profesion i cili nuk është i paguar, nuk është i paguar në se gjithuat edhe profesioni gazetarit nuk çmohet më si që shmuar më përpara se si që shmuar dikur, qoftë kur e them këte kam parasysh jo vetëm aspektin financiar, por kam parasysh edhe aspektet e tjera, sepse dikur do thot gazetari se figura gazetarit ka qenë një si thosh një figurë shumë e çmuar dhe figurë e ndritur, kurse sot ndoshta nuk e ka të njëjtin rol që ka pasur dikur. Megjithatë, mendoj që është një punë publike, është një punë që ne e bëjmë të paktën parimisht, ne e bëjmë në emër të publikut edhe në emër të opinionit publik, edhe mendoj që kjo duhet të jetë një shtys për punën e çdo gazetari. Si kujtoni fillimet e juaja? Shkrimet e para? Si kujtoni? Koha kur unë kam mbaruar ka qenë një kohë e vështirë, kanë qenë vitet 90, kanë qenë vite kur sidomos shqiptarëve, po flas për shqiptarët e Maltezi, ju ishte rrezikuar edhe ekzistenca atyre, edhe ekzistenca fizike, edhe kanë qenë vite të vështira dhe sigurisht që të përfundosh studimet e larta, të përfundosh në atë periudhë ka qenë një
svit në vetë vetë, duke qenë që kanë qenë rëthana, do thotë kanë qenë rëthana të jashtë zakonshme, duke pasë parasysh që ne kemi pasur të cenuar edhe drejtat me elementare, duke qenë që nuk kemi pasur mundësi t'i kryim në pushtet të regull të asurdime, pasi që e dini që do thotë ne kemi urtuar qoftë edhe urtimin e kemi bërë, nuk e kemi bërë në mënyrë të regull, edhe kjo ka qenë dhe më thanë një sfid, vërtet një sfid, jo vetëm për ne, për gjitha familjet tona, me gjithat, pra përkundër kësaj, kur arrim me vonë, kur arrim edhe i shef frytet e mundit të anë, mendoj që është diçka pozitive. Sa i përket fillimet kanë qenë, do të thoja të zakonshme për atë periudhë. Unë jam punësuar, domethënë, ja 5 vjet pasi që kam marruar, domethënë, flas për punësim të rregullt edhe kam filluar punë 5 vite po kjo. Për atë kohë, kjo nuk është diçka jo zakonshme, pasi që edhe të tjerët që kanë mbaruar në profesione të tjera kanë pasur sikush fatin e njëjtë. Me gjithat, në atë periudhë kur unë kam mbaruar, e kemi qenë, do më thanë, duke qenë që kemi qenë unë edhe një kolegi ime, kemi qenë të parët cilët e kemi mbaruar fitush ose ndërë të parët, ndërë gazetarët e parë shqiptarë cilët e kanë mbaruar gazetarin pra gazetarin, degën e gazetarisë, dhe në këtë aspekt sigurisht që ka qenë edhe një loj privilegji, edhe të thotë një gjë pozitive edhe një shtysë edhe për punën tonë në Italië. Mund të themi që me kohën edhe vetë profesionet kanë ndryshuar në atë mënyrën që është dashur të përshtatën kohës. Këto përshtatjen gazetarisë dhe me kohën moderne, si e shihni ju? Qofshin ato portalet të ndryshme apo edhe rrjetet sociale të cilat janë bërë, le të themi, një mjet informimi në vetë vete? Po, me internetin fillon edhe mosha, fillon një mosh tjetër e medias, sigurisht interneti ka ndryshuar çdo gjë, interneti ka ndryshuar çdo gjë, ka ndryshuar edhe mënyrën se si publiku informohet, mënyrën se si e merr informacionin, pra interneti ka ndikuar edhe në interaktivitetin, pra sepse interneti mundëson edhe pra krijon mundësinë interaktivitetit, kështu që sigurisht që shumë gjëra kanë ndryshuar. Edhe një gjë tjetër, ato gjëra që ne, pra, e mira ose e keqa, si doni ta thoni, mira ose e keqa këtij profesioni tonë është që ky profesion ndryshon kohë pas kohë. Ne sot nuk e dim se ku do të na çojnë të ndryshimet teknologjike, se askush nuk e din, pavarësisht faktit që në fillim si thosh jemi të prirur që çojmë vetëm anët pozitive të internetit ose të mediave online, edhe të rrjeteve sociale, po ne nuk e dim se ku dhe është koha kur ose po kalojmë një periudhë kur studiusit e medias flasin gjithnjë më tepër, flasin edhe për efekte negative të internetit ose të mediat online. Po nuk po them që në të kaluarën nuk ka pasur lajme të rreme, sigurisht ka pasur lajme të rreme, ka pasur lajme jo të vërteta, jo të sakta, edhe në të kaluarën, por me media online është rritur si kush edhe sasia e lajmeve të rreme ose ato që njihen si fake news, që sigurisht nuk janë vetëm nuk është vetëm dukuria e vetme, sigurisht ka edhe shumë dukuri tjera të cilat kanë lindur me internetin edhe me mediat online. Dhe në këtë aspekt unë mendoj që gazetaria ose interneti e ka ndryshuar gazetarinë, ka ndryshuar përgjithmonë. Ndërsa nëse do të flisnim për aspektin universitar, atë ku edhe ju jepni mësim në universitetin në Shkodër, në Universitetin Luiz Kurakuqi, si shihen të rinjtë të cilët drejtohen në degën e gazetarisë? Është, le të themi, me atë pasionin që duan të bëhen gazetar, apo janë edhe nga ato që thjesht mbesin në një degë dhe mbarojnë të shkollë? Sigurisht, unë mendoj që është pak e vështirë që të flasim në mënyrë të përgjithshme, sepse gjithmonë ka individë të cilët janë, do të thotë, secili ka atë personalitetin e vet, ose secili ka diçka të veçantë ose ka veçoritë e tij. Me këtë çfarë më duhet të them që brezat e rinj vinë në përgjithësi, vinë me përgatitje të dobët, vinë me përgatitje të dobët, edhe kjo është diçka që vrehet për çdo vit, vinë me përgatitje gjithnjëherë më të dobët, edhe kjo është diçka që na shqetëson.
Prandaj ne në këtë aspekt mendoj që përpos pasionit duhet edhe shumë punë për të bërë një gazetar i mirë. Nëse ne e krahasojmë me disa fusha të tjera ose nëse e krahasojmë për shembull po them me sportin, nuk mjafton edhe në sport nuk mjafton vetëm talenti, po duhet shumë punë për të bërë sportist i mirë, për të bërë futbollist i mirë, për të bërë basketbollist i mirë etj. Njëjta gjë vlen edhe në gazetari ose në media. Ti mund të kesh talent për një fushë, në rastin konkret për gazetarinë, por sigurisht nëse këtë talent nuk e ushqen edhe me punë të përditshme, atëherë sigurisht që ekzistojnë mundësitë të mëdha që të dështosh. Prandaj duhet pra apropos talentit, mendoj që duhet edhe shumë punë për të arritur atë që dëshiron. Kanë filluar pushimet verore dhe për Ismet Kallabën? Po se përket koha e lirë, çfarë mund të themi? Po se përket pushimeve verore, fatkeqësisht ne akoma sepse kemi disa angazhime, pra përpos këtyre angazhimeve që i kemi të përditshme ose që i kemi edhe disa angazhime jashtë saj, pra merremi edhe me disa aktivitete kulturore, pra punojmë edhe disa punë, do të thoja punë vullnetare, të cilat sigurisht që edhe mund mos t'i punojmë, por sigurisht që është diçka që na nxit që të punojmë edhe për të mirën publike edhe për të mirën e komunitetit, sepse shumë mirë do të mund edhe mos t'i punonim këto punë, por mendoj që është mirë që përpos atyre punëve të përditshme të marrim edhe me diçka tjetër që i shërben pra komunitetit edhe i shërben të mirës publike. Cilat janë planet më të afërta, qoftë me Art Klubin apo qoftë edhe vetë personalet e themi në aspektin e gazetarisë? Janë disa plane, disa organizime që vijnë pas kalimeres poetike, në çfarë do të merreni në vazhdim? Po, ne kemi sa i përket planeve të mia, unë jam në procesin e përfundimit të studimeve të doktoraturës edhe gjithçka, por sigurisht angazhimet e shumta edhe angazhimet e tjera jashtë atyre më kanë lënë pak edhe kam mbetur pak edhe ose i kam shtyrë pak domethënë përfundimin e studimeve të doktoraturës edhe kjo gjithçka. Pastaj kurse sa i përket shoqatës, ne përpos këti manifestimi që e organizojmë, do më thamë, ta manifestimin Kalimera Poetike, kemi edhe një përërim të librit, me njëherë pas manifestimit do të bëjmë përërimin e një librit, pra bëhet fjalë për një monografi në fushën e shëndetësisë, pastaj në muajin shtator kemi pashtë do të shënojmë, me siguri do të shënojmë, do më thamë, ditën e përkthimit, është dita botërore e përkthimit, po kemi edhe veprimtari të tjera të cilat ne i organizojmë prekullisht, po për cilat si thush nuk do të dëshiroj të flas, sepse mund të nëse unë i paralajmëroj edhe pastaj mund të ndodhë që të mos zhvillohen, sigurisht që gjithçka nuk është gjithçka mirë, prandaj që nuk dua që të flas për një periudhë më të gjatë. Unë falenderoj që ju gjetët kohën të ishit sot me neve në emisionin ton veror. Ndoshta të gjithë ato të cilët kanë dëshirë të vazhdojnë rrugtimin e gazetarisë, çfarë mund t'ju themi sot? Po, unë mesazhi më i mirë jeni ju. Mesazhi më i mirë jeni ju, sepse ju e thatë në fillim që keni mbaruar për gazetari, sigurisht janë edhe disa studentët tjerë, edhe sigurisht që për ne është për ne kur shohim që ka studentët tanë kanë arritur ose punojnë ose janë të suksesshëm, sigurisht kjo është kënaqësia më e madhe, do të thotë për një edhe ju dëshiroj edhe juve, por ju dëshiroj edhe të gjithë tjerëve, ju dëshiroj do të thotë që të kenë sa më tepër sukses në profesionin e tyre, por edhe në jetën e tyre. Faleminderit juve. Vazhdojmë me Summer Vibes, ne ishim së bashku me zotëri Ismet Kallabën, gazetare, njëherit edhe kryetari shoqatës artistëve dhe intelektualve Art Club.